edhe për çfarë bën fjalë. Çfarë dini edhi? Un jam 77. Të ka rujt Zoti se të kishe qenë 16 dhe kisha raportuar shokun ta që kam një ministër këtu, që kam shkel me kom, që ka fut kom burrë ish ministër. Atëri ju duhet ta thoni se jeni më i madh se unë edhe. Jo, jo, ka rujt Zoti. Ish ministri i PD-s apo i PS-s? Ish ministri ka fut kokrë burrë shokun e vet, mush gimnazit edhe bën vërtet. Po, tash kush është pak të mos atë rrugë emrin, po na thy krah. Ku ka krah këtu? Këtu është i tuve ndan dy pjesë. Çka krahu ka këtu pikë? E po tha që në organizuam pra. Tash kush është problemi? Ju nisët me Putinin. Ish oficer të sigurimit, tont, nëse do të ishim president, dhe vinin nga partia, nga vjen Putini, partia që trashgoj të majtën dhe ata që qeveriste Stalin, Gorbachev, Rushov, Meral. Internacionalja, se kjo jo, gjithë. Ata që vinin nga i shtab që kishin kryuar qekët KKB, unë e pranoja. A moraliteti që nuk pranoj dhe të është për partit antikomuniste teorike që lindën dhe bën revolucionin tek edhe debati im non-stop tek ajo parti që ka maderuar nga 10-ori 90-ës deri sa më prej ashtu unë, ka qenë. Ure, unë nuk kam problem se ka 3 deputet s'pi unë partijë socialiste. Që ato nuk e quen edhe nuk e kanë kaos morale. Nuk e kanë kaos morale që brënda, të t'i përzojnë. Jo, nuk janë, e ka thonë kurre në herë që kemi bërë gabim e majta, të që janë trashgjimtarë për përshes, kur nuk e kanë thonë dhe kanë qenë drejtë në tyre, që ure, kemi pa gabime që kemi pashpunu me sigurimi shtetë. Ato e kanë pjesën me elitare, më vitale, shpirtrore të tyre, po propaganda ja u do, që të mëse shfaqin publikisht për ca vota më shumë, që kanë qenë pjesë të tyre. Por tek partit që u kryon, si parti kundër Ramiz Alis, sigurimi të shtetit, këte e kam kërkuar që moralisht, jo ligjë ilustracioni, moralisht qytetarë duhet din ke zgjedhje.